Ndru emrin, jo, s'kam nevojë me ndru emrin në shumë. S'kam nevojë me ndru asnjë gjë. Asnjë gjë s'kam nevojë. Unë s'kam nevojë me ndru emrin. Nuk kam nevojë, o vllai. Emrin qatë emër kam, qatë gjë kam. Thjesht kam ndru menjen e keqe. Kam ndru mendimet e pista. Kam largu pisllikun, kam largu djallin, kam largu negativitetat si ju se ma ken pa harë jetën. E kaq, unë s'kam ndru asnjë gjë, thjesht kam ndru pisllikun. Pislliku i qelbur që e kisha pas në trup e në tru edhe afrimitetin e juve, disave, jo tanëve. E kam, e kam, e kam tret. Jam la me ujë, me sapun, me test enësh, me shampa, e kam pastru, e ki dola, lëmë shoku. E kisha pas, sa vetë, s'e di ça kisha pas. E largova, i kam largu. E i kam largu. E i kam largu. Ti vazhdo, shaj. Hmm? Ça u bo me ka kaloj java ça u bo me malsorin po pasha Allahun po ta bëj be në zotin mos e qoft zoti qat malsorin se s'ka marr a e kupton Prenga fiton boks sot. Inshallah fiton, mu zemra mal mbahet. Pa i tha I love Turkey, nuk tha I love Albania. Apo Venusja, me rroba muslimane. Me rroba të zeza, bash ato muslimanet e vërteta, të presim në Kosovë. Unë presin kudo vllai. Kudo e kam derën e hapme, pasha familjen. Kudo. Qëta se më bojnë që do, disi më nalin rrugë me bë foto. Si unë i katilin, thujnë a pasha Allahun ata bëj foto moj si. Djem kanë një dy herë. Atë bëj foto makine me ty. I thash, jam, nuk du. Qëta më nalin me bë foto, vllai. Ne, se kujtojnë se jam si këta që ecin me atletike në kam, me atletike bet bardha. A kupton. Qëta se më shajnë qëtu, ta nalin bëjnë foto. Ha? Hajde, hajde, në mirë Po mirë, o vllai, fiton ti. Po ta shofish. Ta shofish, a vi, a s'vi. No ta shofim. Po ta shofim, o vllai. A vi, a nuk vi. Ta shofim. Ti kërcëno, ofendo sa dush, kjo është adresa ime, paguaj unë taksat kësaj, ja paguaj unë internetit, edhe çdo gjë ja paguaj vetë, ti vjen e më shqetëson në ID teme. Edhe ti nuk e kupton se ti nuk njeh ligj. Hm? Unë s'ka rref kush shpulla pasha Allahun deri sot i bona 36 vjeç kurrë n'jetën. Po kush më ka rënë në qafë, i di pasojat që, që i kanë në. Po s'kam nevojë me t'i thënë tyre. Pasojat trana. Po vjen ti e më ulesh në gjuj pastaj. Na, se kështu trimi jeti. Një trim i madh, një trim gangster, gangster TikTokësh. Kë, kë, kë. A flet me vllezët, për ditë, pasha Allahun, mashallah i kam vllezët, për smart, për ditë, as edhe jam çudit, as njani s'më ka thënë asnjë gjë. Veç më ka thënë du me të pa mirë. Edhe ata të shkret kanë qenë mërzit se s'kam qenë mirë me me çdo jetën që kam pas bërë përpara. Ë, kam punu me vllajën tan në Francë. Po shumë mirë atë. Ata janë punëtor, janë djem mirë, asnjë s'është bërë kriminal, hajdut. Se ndryshoj dot o shoku. Në hi stu vetëm sa me nejt pak, ta vine më bezdisin. Prap vine e ofendojnë. Ta janë ple për veti më shajnë mu. Të shaj e pleu është është çudi. Si ky Altin Dushku për shembull nuk e mendoj ndonjëherë që ka ardhë e ka komentu tani. Tani i djeg. E di pse i djeg? Sepse ky e di që unë kam gjetë qetësi. Edhe këta e dinë, këta qafirat. E dinë edhe këta qafirat. E dinë edhe këta që unë kam gjetë qetësi. Edhe këta si puna këtine rambave këta, edhe këta i din, e din shpirtin, e kanë ndjenjë, e, e kuptojnë edhe këta që unë jam mirë, jam për smari, edhe i myt djalli, jau plas trunin, ja jau, jau flet vesht, edhe tërbohen, sepse këta nuk bëhen dot. O nuk bëhesh dot, nuk më kanë shkruajt do budall, du mu kthy musliman. O nuk kthehesh dot. Të zgjedh vetë Zoti, mu më ka zgjedh Zoti, e më ka marrë me vete, e le të marri me vete. E janë tu tërbu, janë tu plas. Janë tu plas. Janë tu shky vesht. E din edhe këta qafirat, se është mirë këtu, është mrekulli, s'pi alkool, nuk pi drogë, lutesh, qetësohesh. Mënu, it's gone. A, a kem pa si isha para i muju, si qoflarq. Si ka ul nervat? Gone. Ë, kthaheshin krahët thotë këtë. Po mirë, faleminderit. I ti je i mirë. Shif mu, shif ty. Ë, shif mirë. Ne unë e di që jeni të tërbu, e dini ju që këto është mirë. Edhe ju e ndjeni, kanë kanë ndjesi këta. E thot si u bë Moisia? Nëse s'më kanë shkruajt mbi 250 veta çuna, si ka mundësi që e bë qashtu edhe duhet bë, ma hiqni qafën. Pasha Allahun mbi 250 vetë në privat. Po ja ka jam lodh me se kam pas punë. Me njoj i shkrujta sot. Qa ti ju përgjigja? I thash pyet hoxhë, mos pyet mu. Edhe janë tu tërbu. Ju e din edhe këta mërë se është e mirë, e din edhe këta. Po thjesht tërbohen. Tërbohen. Uuu! Se djalli, e djalli e di ça të bën atë çuna. Djalli i vërsulet mirit. Se të keqit kujton ai që është i mirë. Edhe i shkon krejt jeta fiks, i as ka probleme, as ka halle, as ka sen, djalli, as ka si gjë, edhe a, e le djalli atë, nuk e cenon fare. Na qeda. Na qeda. Ku je se kalfrana? Me Ferrari mor bab. Me Ferrari, ere Gjeku. Prit ja ul pak. Me Ferrari, mor bab. Ere Gjeki. Djali i tezës banditit. Ku je o bish? A ky është djali i mirë, është ky djali i tezës banditit. Ai është qafir, ai banditi, kurse ky shishe e ka djalin e tezës, se vet burri për gjak. E ke Jo gjekun. mor, e, jo mor, unë s'kam, e, seriozisht unë s'kam pas në në herë në në replik me atë djalin. Jo, po shiko ke gjekun i ka, i ka do djem tezësh nuk i vret burri për gjak. Valla i Pasha mirë, po, familje. valla i mirë, po valla e ngacmojnë më. Ë? E ngacmojnë më drejt. Po e di më pa i ri më burra, e kalamoj 26 vjeç. Ë? Po s'ka ma Jeni te, të plas s'ka nga ma te, inati. pa ek, ek e drejt. Jo më eri bland, s'ka se me plas për inati, se eri Ek bland e bie dhe drejt, gjak me ek, me ek e drejt. me me si erin bland bie dhe kushej, e gjak bi me të. Nga dhe kushej. Hajde na çuna, deri me na qut me gjë se s'kam hi për i bukur këtu i qish ha motrën, për ne lek Po kam hape i loj, Ai, pret e pret, hape i loj. 20 Alhamdulillah, O inshallah, po në si, animon, o po si, mashallah. e i zët fitore kam. Më veç i loj, nuk du me bo, mo, jam të hap vetëm për tjerë. Rob pas mi prish fitore, për ndoj po më prish e i zët S'di fitore. zonë qa bojnë ta. Se di. E, e, në 5000 pikë mos me i prish. Ja, unë sa të thujnë këta, këta janë zoti. Po çuna, jeni Gati, 76 e. vet. A doni me i prish fitoret me 100 pika, 200 pika? Sa të gjujnë, një lule me ma gjuj, mashallah është, falesh. Po qaj lule o bërë pa zotën, kë... Tani unë, qa t'ju them këtyne, vllai, nuk i ndaloj dot. O çuna, herë të ri o çuna. Rëp sa, e, sa kundërshtarët i kam marrë rëp. O, Luli ta S'janë zemër, kundërshtar më burr, jam të E, gjy për respekt. Altin ta Si si edhe zemër, a shef si e, gjy dy ju unë s'jam hap kundërshtar. zemër. E, një sa mirë për ju. Një një O, sha mirë me Luli, kë o, Altin Dushku, o, në kolaj, respekt dhe tonë që jeni këtu. Bravo, se Altin Dushku erdhi të shok ne, zhujti anej. A shef se s'mërzitëm unë Arti. A them prap. Altini, Altini është shok i mirë, më burrë, kam të 6 vite shok. E dim. Që këtë tjetër 100 herë thonë t'rujt Krishti. Po m'rujt Krishti, mua e m'rujt Jezusi, m'rujt Isaja, m'rujt Muhameti, m'rujt Shintanër, mashallah, sa, ua sa i lumtur jam, shi si më thojnë t'rujt Zoti, t'rujt ky. Ora s'më thoshi asi fjalë, shi sa i lumtur jam, mashallah. Ua sa kat, më vinë edhe e më thojnë t'rujt Krishti, t'rujt Muhameti, tani janë, ora më vetëm vinë uratët, mashallah, mashallah. Tuna dhe lule hop sa zemër. Hajde shpirtët, hajde shpirtët e Është Shqipërisë. gjak e pastër. Po, po, jeni gjak e pastër, ja. Është e vërtetë. Rrof Mirdita kuqe. Po. Është e vërtetë. Kush është Mirdita kuqe, vëllai, se se di, ajo nuk është e Mirdita të kuqe, kuqe është ka jeshil. Dukagjini, Mirdita, Tropoja, tanë jena Mirditor. Jo, nuk jena të kuq, ne ne jena ngjyrë jeshile, vllai. A mirë, vllezën janë Dukagjin, Tropojë, Mirditë, gjithë. Po ku e pave kuq? Po ja ashtu, ja Mirdita kuqe i kanë thënë historikisht. Me ça di unë. Unë e kam një prej tjerëve po e shprehi. Okej. Fiton ti se ka të thënë. Je më i mirë, Jo, ku je jo, ke hoxhë. fitu ti. Nënë e motër, unë Vetë se kam ka, qash ka fajri, hajde fajr, shi si thot fajri ku je hoxhë, hajde fajr, hajde të kthej në rrugën e Zotit. A do me një fajr një dy ditë me mu, e të kthehesh në rrugën e Zotit. Ha fajr? Çuna herë dy A do çuna. me të kthy pasha Allah? A do me të kthy në rrugën e Zotit? A do me të kthy o fajr në rrugën e Zotit, të të jesh njeri i mirë, O, të jesh i a, lumtur. Camën o baby. Ha? Jam ftohtë. Edhe vetë, kondicioner Jam këtu aty ftohtë. Kev. E, o Kev, hajde, mirë se këto cica tu, po hajde shikjo këtë cicën tu i herë. Për qef. Është si gatrohen ta katolik. Shi sa i mirë është ky muslimani, sa i ndershëm, Jo, sa i jo, qetë. nuk nuk ka punë katolike Dikur musliman të prit. Sokol Frano. Të Sokol Frano janë Sokoli më thot, Sokoli dikur më thote mu, kujdes o Mojsi. Tani thot Mojsia Sokolit kujdes. Oh my god, si ka Jo, jo, jeta Sokoli Sokol si Frano. thot ku kuj kujdes. Sokoli ban Jo, kryq ma- në emër ma të ka Zotit, e të birit, e të shpirtit. Ma ke thënë, ta, ore faleminderit. ore. Po shif si ka jeta tani. Tani vërtet Sokoli është i qetë Mojsia, mashallah. Jo si komentoni, jo, jo si po komentoni këtu. Ah, ah. Disa pa, Sa se do të po i më prish? përmendi, se s'du me vra këtë me fjalë. Do merrni mute edhe blok për i Sokol Franos. Ta dini prej me jetë. Unë kam Ah, qitë gjashtë sa vite do të më TikTok prish? në hangër për atë pjesë. Për mu, shqiptaria është një. Shqiptar të Shqipënisë. Jo. Kurse, Jo, këto për si mua bajnë është kam Zoti kam janë njerëzi. krahina tjera. O Sokol, ata bëj pyetje Sokol. Po zemra. Se më ke bë një herë një dy tre pyetje kam dal me me tani do të bëj pyetje unë ty. Po është. Ka ke prioritet parë të jetës tënde? Veten. Ma ba pyetjen mu tani të njëjtën pyetje ti. Ke ke prioritet vetes tënde. Unë kam Allahun, Perëndin, Zotin, si i thonë shqip, edhe krejt prioritetin e parë kam vetëm ata, asnjë gjë tjetër. Ja kupton. Jo more, ti Tu ke nda. ti ti ke pas e, Krishtin ke kalu ka Allahu. Ose ke Jo, pas s'kam pas Krishtin Krishtin, ke kalu Krishtin e ka ke ti e kanë ke tonë. pas Krishtin Ja, e ke kalu ka Muhamedi. Okej? Mirë, pa do më gjësh Tani po, pastaj, a do më gjësh? Okej, vazhdo. Jo, jo, pa kryen Muhamedi Vazhdo. mos e. Krishti ne Po, me thonë të shkryet, gjithë, okej. shpirtit shenjtë, se s'po- na po na fut këtë temë. Unë di me thonë, Po. si Krishti i ka kriju tona këto gjëra tjera se. Hajde, hajde, fito edhe në i lek, hajde, vazhdo. Kisha Në Krishtin, lek thuje faleminderit këtë Putin, shpreh. o o o zot më gjuni në lek. Po, shprehu, vazhdo. Thuje çfarë E, deshe me dhe thënë, du me thuje thënë. taman mos mos rujesh. Jo, jo, Vazhdo. jo, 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 vlla, jo, ti ke, shiko.